falemdrojmë Allahun subhanu wa ta'ala për vengatit që na i ka dhanë, që na ka udhëzuar në këtë fe të vetë me të pranuar të Allahu Azza wa Jall, na ka bo prej umetit të Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, dhe njëkosisht e lusim që të në rinjallë në shëqerin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. I falemdrojmë të gjithë vlezërit që kanë gjithë kohë, kanë darë kohë nga jeta e përditshme e tyre, që të prezentojnë këto edhe të nai bën këtë piknik sa më të mirë e sa më të bukur, edhe shpresojmë që Allahu subhanahu wa taala të jetë i kënaqur me gjithë neve këtu. Pra këtu kemi vëllezër nga Kumanova, nga Shkupi, Tetova, Gostivari, Dibra, Kërçova, Struga, pa edhe vende tjera. Tash, inshallah, na kemi përgatit një program me Kur'an ilahie derse, edhe ju dëshirojmë qaste të këndshme dhe të mira në këto momente këtu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندرويم الله سبحانه وتعالى ندرويم صلوات تبرشندت التونة السنشرطة محمد عليه السلام كمي رسبكت مال پر فاميلي نتي تباستر پر شوق تتي تندرشم dhe lutemi për gjithë muslimanët besimtar dhe besimtare të gjallë apo të vdekur qofshin ata deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, me lejonin e fillim t'ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shfrytëzoj rastin që atyre vëllezërve dhe atyre familjeve të cilat janë të ndëruar prej Allahut dhe Allahu a ka falë evlat, e lusim Allahu Dhul Gjelal që ata evlat tjenë të dobishëm dhe të khajrit fillimisht për fejnë e tyre, pastaj për familjen e tyre dhe për mbar umetit. Me të vërtet edhe unë ndaj kënaqësinë time me shokët, me hoxhallarë të ndërum, për shkak se hoxha im Bekiri kur më ka firë para dy ditë kam mendua me marrë këtë rrugë të gjatë. Jo pse është rruga e gjatë në sens mirë, po për shkak të obligimeve dhe angazhimeve që i kemi. Me gjithë ato, unë personalisht mos me pas ardhë sigurisht se isha pëndu për këtë të bim të bukur që këto ftyra të ndritura prej imanit e zbukurojnë hala ma shumë këtë të bim. Ani pse Alia mu ma boni me hile se maskretat në tekbireve edhe këtyre ilahijave të nxeta shumë zarë është me fol. Po, Allahun musta'an. Une, sincerisht, nuk dëshiroj të zgjatëm shumë, nuk e di a jam i fundit apo është dhe dikush pas me, me gjitha ta kam dëshirë të përkujtoj veten dhe se cilin nga ju me dy gjëra. Mendoj se këto dy gjëra për të cilat dëshiroj t'i preki dhe t'i qasem këtyre dy çështjeve shumë më rëndësi, mendoj se janë edhe aktuale. Dhe pikrisht përkojnë edhe me rrethanat dhe problemet dhe dërtet të cilat na rrethojnë neve në këtë vend. T'i ardhë me hoxhën rrugës prej Shkupit, bisedojshim edhe i thash hoxhës, subhanallah, inshallah Allahu don dhe letëson që këta njerës të cilet i kemi zgjedhë, qoftë ju këtu, apo ne atje, ato në kufirit artificial në Kosovë, dhe këta tjerë për maska i kemi në Shqipëri, më u këndel dhe me i regulu këto rrugë, përshkak se krejt kjo është si me qenë një familje, po të regulohen rrugë dhe të ketë infrastrukturë të duhur, nga se ne synojmë me u bo praktikisht antarët familjes evropiane, atëherë do tjetë shumë letë që të vizitohemi kohë pas kohë dhe të kemi organizimet tila, nga se rrugët e mira, autostradat e mundshme, letësojnë dhe shpejtojnë, apo e afrojnë këtë larkësi e cila është tani. Andaj dhe është Zoti shumë shpejt që të shfrytëzojmë këto të mira edhe këto beneficionet kohës tonë bashkohore për hajrë,
se Hoxh Feridi përmendi se njerëzit të bohën edhe bojnë faqezilëqe, po ato jënë dëshmi kundër tyre. E pse jo mos të shfrytëzohen këto beneficione dhe këto kushtet mirat kësaj kohës moderne, që njerëzit të të bohën dhe të organizojnë organizimet ndryshme, që të gjitha këto organizimet të kenë epitetin e atyre të bimeve që quhen me gjelisu dhikër të bimet ku përmendet Allahu subhanahu wa ta'ala, e këto të bime kanë një bonus apo një beneficion shumë të madhë, edhe inshallah kjo është një prej atyre të bimeve, nga se me laj që tani I kemi musafir dhe vetëm se inshallah e kanë rëthu këtë me zis, dhe zhvillohet një debat mes me lajqeve dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu, dhe pastaj Allahun prezencen e me lajqeve dëshmon se ata rob që ju I keni taku dhe I keni gjenë në një vend të caktume, në një rrugë të caktume, në një lagje të caktume, unë po dëshmoj para juve se janë të falur. Andaj, mas paku që ka na mund të përfitojnë për I këti të bimi, që ka unë kam mundësime ju garantu bi idhnillah, është se inshallah për I këti të bimi kur do të dalim dhe kur do të ndohemi, do të jemi inshallah do të ndohemi me gjinohet e falura. Pavarësisht, edhe nëse në mesin ton ka arë ndonjë njëri për ndonjë dërt apo ndonjë nevoj, është këtë të bimë dhe këtë mezis, është një mezis që nuk pranon me as një qmim që të ndotet ambienti I këti mezisi hynor. Andaj me dëvërtet është ndërë dhe privilegjë, me prezentu në një mezhlis të tilë. Vëzër të ndëruar, halasja nisa për ato dyjat, tha, para fani është shumë e gatë ki hoxha. Me njerë do të vazhdoj mirë, po mendoj se nuk jëmë korekt nëse nuk ja kujtoj vetës një gjë shumë më rëndësi dhe juve. Edhe pse hoxhallarët para meje e thanë, mendoj se vazhdimisht duhet të jemi të vetëdijshëm për dhuratën dhe dhuntin që Allahu na ka begatu. Subhanallah, prej 6 miliard njerëzve për afërsisht sa sot bota numëron, Allahu të ka zgjedhë ty këtu në strug. E mire keqe me thera, pa thera, me loq, me asfalt. Mua t'je në pej, atë vëllonin tjetër në gazibab, atë tjetërin në qajir, t'ka zgjedhë prej 6 miliard njerëzve, edhe t'ka ndëru, edhe ti sot, jenë në hijen e flamurit la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. A ke mendu për këtë nderë që Allahu ta ka bo? Mendo se sot në kohën e kompjuterit ka njerëz që për Zot e konsiderojnë lopën, ndoshta ka titull shkencor DR dhe MR, po I për ulet lopës. Allahu ty të ka nderu, të ka kursy mos më shku mi ul lopës, e të tjerët besimet ndryshme të shirkut. Andaj duhet se cilin nga ne të ndihet krenar, 6 miliard njerëz, la ilaha illallah, Allahu të ka zgjidhë ty, I miri, keq, besoni se nuk e meritojmë këta, po Allahu deshi me na privilegju me rahmetin e ti. Jo pse e meritojmë, jo pse e djali I filonit dhe I fistekit, a je pe I shkupit, a pe I dugajinit, jo, billahi, vetëm rahmeti I Allahut I madh, ka dasht me të prek ty edhe mu, andaj me të vërtet është privilegjë. Andaj, leta falendrojmë Allahun me ngjesh dhe mbrëmje. Dhe falendërimi më real është kur ne praktikisht me veprat tona e falendrojmë Allahun Dhul Gjelal duke qenë kontribus në këtë rizgjim dhe ringjallje të cilën po e përjeton islami jonë në këto treva. Qështja e parë për cilën dëshiroj të flas vetes dhe juve është një qështje madhore, është një projekt shumë I madhë që Allah ka kërku prej neve me pas parasysh. Subhanallah, para se me përmendat projekt edhe atë qështje, është një ajet shumë I thjesht dhe I shkurt, I cili vjen prej surës Ra'd, dëshiroj të përmendi një regull. Procesi I vetëdijsimit për muslimanin, ashtu si Allah na mëson, është një proces I vazhdueshëm dhe nuk ndalet. Nuk mundet muslimani asnjëherë me arrit në atë gjendje apo në atë shkallë që mund të deklaron se unë jam I vetëdijshëm dhe kumbri në pikën kulmore të vetëdijes. Procesi I vetëdijsimit është proces I cili nuk të ndalet derisa nuk të ndahet shpirti prej trupit. Argument për këtë
është ky projekti jon i madh që Allahu kërkon prej neve me pas parasysh, është fjala Allahut në Kur'an në surën Ra'd, ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk ja ndryshon gjendjen një populli, një grupi të caktuar, një shoqërie, këtu hyn dhe ky proces fillon prej individit deri sa ata mos të fillojnë procesin e ndryshimit prej vetvetes së tyre. Vëllazër, nuk ka shumë filozofi. Na kemi shumë probleme sot. Secili prej neve kemi probleme. Shumë thjesht. Ky është projekti jon më madhor. Duhet të jetë objektivi joni. Duhet të jetë prioritet i gjitha prioriteteve që ne ta përmisojmë veten tonë. Përmisimi fillon prej individit. Njoni prej neve ankohet, s'po ndigon gruaja, s'po fal namaz. Një tjetër thot po fal namaz, po s'po mbulohet. Një tjetër thot s'po ndigon djali. Një tjetër thot vajza, vllau. E përmendi Haxhi Zekia problemin e dukurive negative në shoqërinë tonë. Problemi është tek ti. Nuk ka nevojë me ahu fajin dikujt tjetër, te unë edhe te ti. Prej meje dhe teje fillon ndryshimi. Pik. S'ka filozofi. Ti duhesh ta ndryshosh veten. Çka është mungesa e jonë? Ne kemi shumë mungesa, po bazamenti, temeli, infrastruktura e cila na mundson me i plotësu mungesa tjera është i badeti. Ska filozofi shumë. Kur lexojmë biografin e njerëzve më të mirë të Allahut, pejgamberve të Allahut në Kur'an, sahara Allahu ju qaset pejgamberve të Allahut, prej Ademit a.s. e dejtë Rasul i unë sallallahu a.s. shpesh herë folë për biografin e tyre personale. Gjdohere kemi me pa se Allah subhanu wa ta'la gjdohere i cilëson virtit e tyre, të gjitha ato virtit e kanë lidhje me devotshmërinë, me ibadetin. Subhanallah, më lejoni shumë shpejt kalimti me i përmend dy apo tre raste shembuj, me pa se problemi të kneo është se s'kemi ibadet, po në mungon ibadetin. Pastaj, kur hasim probleme, jalojnë fajin grus, djalit, vllaut, gjematit, mahalës, a problemi është ti, te ke haru veten. Allahu nuk ja ndryshon gjendjen, një familjeje, po e ndryshu ti veten. A do mund ndryshu familja, ti duhesh me ndryshu veten. Nuk ka filozofi këtu, thjesht qartë. Një ibadet shumë i madh, që një kod gjatë në trevat tona, kishte humbur, tani në kone fundit, rinjallet më të madhe, itikafi. Është sinet. Cili ka qenë halli i Rasulit ton sallallahu alaihi wasallam me itikafin. Gjatë jetës së tij, tetë herë ka bëj itikaf. Çështë itikaf? Dy herë ka mungu prej itikafit për arsy se ka qenë i zonu me luftra. Dhe mungesën e luftrave e ka kompenzu. E dini një herë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam itikafin e ka bën Shawwal. Pse atë vit nuk ka bëj itikaf në Ramazan, i dini format njerën dhe ditëshën e partë të mesit fundit, për shkak se okon lufta Bedrit. Andaj me plot të drejtë, Sheikh Nasir Omer, thot nëse në metin ton, hoxalaret, davetqit, ata që mundohen me erinjall islamin, kanë projektet mëlaja si lufta e Bedrit, liron për itikafit. A ka dikush prej neve projekte si lufta e Bedrit? Ja, s'ka. Nuk ka këtu përgjigje po ajo, s'ka, pik. Ne arsitohemi se nuk kam kohë me bëj itikaf se kam shku me mbledh vitrat. Edhe me i bëj paketat me ushqim. Ai tjetri thotë jo bin zonën, kam takime me tregtar. A ka pas dikush obligime më shumë se Resuli Alisa? Thjesht. Krejt problemet e dunjas i ka pas në kokën e tina. Burr shteti, ekonomin, politikën, të gjitha, a i ka menagju. Dhe kur ka anë në shtepin e ti, të gratë e ti, problemet i kalon jashta shtepisë, ka gjithë forës dhe fuqi me qeni disponum dhe i busqeshur pranë gravet e ti. E ketë ato probleme. Pse Allah Dhul Gjelal ja bori obligim namazin e natës Rasulit Alisam, vajib. Me kretë ato obligime, i lodhur, i dërmum, pikrish se suksesi i Rasulit dhe të tjerve që dojnë me e trasu këtë rukë, ishte namazi i badeti. Se namazi natës për to, ishte qelsi i suksesit. Ai qlodhej, sikur se sahare pejgamberi Alisam, është
nervozu apo është lodh apo e ka hum disponimin, i ka thon Bilalit radiallahu anhu, arihna bis salati ya Bilal, na relaxo me namaz, na rahatobre, rahatllokin ton pushimin qetsin namaz. Andaj vëllazër, ibadeti, ibadeti. A keni pon surën Kahf, ku Allahu flet për ata dy jetimat që e kanë pas një muri të prishur, e babai i tyre ju kalon një, po thon një çip me ari. Çka thot në fund Allahu për babën e tyre? Wa kana abuhuma salihan. Baba i tyre kon burr i mirë, musliman i mirë. As kon pris, as komandant, as general, as menaxher, as Allah nuk kërkon prej neve me ndërtu shtetin Islam. S'ka me të pyet Allahu ti në shkupa e ke ndërtu shtetin Islam. Allahu ka me të pyet robin çka ke bëti për mua. Ndoshta këto janë shembuj të pakapshëm për ne, se thotë Rasuli o kon Rasul sallallahu alaihi wasallam. Vëllazër, edhe një herë, përmirësimi fillon prej neve si individa. Kur ne rregullojmë veten tonë, do të shohim ndikimin ton fillimisht tek familja, pastaj me radhë. S'po ma pranojmë fjalën bre, daveti s'po ka bërë çet. Problemi është tek ne. Dhe kjo nuk vlen vetëm për hoxhallaret, vlen për të gjithë, po për hoxhallaret në veçanti. Nëse dikush mendon se këto shembuj pejgamberi e sahabët e salafus salih, gjeneratat e hershme të mira, kanë pas mundësi me i bartë se koha aty në ka qenë ndryshe, koha jonë është të vështirë, milioni ta sjelli vetëm një shembull dhe përkaloj të çështja e dytë dhe pa përfundoj. Shembull të kohës tonë bashkohore. Keni dëgju të gjithë për hoxhin e dunjas, për imamin e kësaj kohë, Muhammed Salih ibn Uthaymin, Sheikh Uthaymin, këtë keni dëgju? Keni dëgju? Po. Një prej nxënësave të tij që e ka shoqëru një pjesë të gjatë të jetës, e kanë pyetë do hoxhallar. Po na intereson sa orë flan shejhi. Prej 24 orëve sa orë flan. Për me kuptu sa orë i ka aktivitet dhe angazhime. Ai nuk u kon imam Jahja Pash. Ani pse nështë ta më kon imam Jahja Pash ander. Ai u kon imam jo i Saudis, i këtë dënjas. Ka thonë ai nxënësi i tij, ai hoxha, ai talebja, ka thonë prej momentit kër e vendos kokën një stek, e deri ku të rëzjot nuk ndodh kur ma shumë se 4 orë maksimumi. E kap gjumi me nena se kap se di. Vëtëm 4 orë a i rinë bja stek maksimum. La ilahe illallah. 20 orë, ku e ka maraj këtë energji? Edhe e dini se shejhi në kone fundit, kër i ka arë momenti i vdekjes, ka qenë në moshtë shtyme. Ka ka marë këtë energji? Krejt fetfa, derse, mësime hoxalarve, probleme në Arabi Saudite, probleme në botë, gjihad, ato, këto, krejt energjin, ka ka marë, njeri pe i mishë të konë, me shkurcune u konë, unë jo mi shkurt pak, a i halo me shkurcune, ka i ka marë këtë to energji, te a i qelë si suksesit, cili ka qelë si suksesit? Ha? Kja më lejtë. Kush? Ibadeti. Jo kja më lejtë, mos e kufizo, ibadeti. Te qelë si i suksesit, subhanallah. Andaj vlazer, mendoj se kjo është më rëndësi shumë për të gjithë ne. Dhe qështja e dytë dhe fundit, mendoj se nuk i kom kalu 20 minuta. 9 mëjtë? Por 1 minutë, hajse. Qështja e fundit është se është sunet i pejgamberit a.s. me mbjell dhe me ngjall optimizmi. Andaj duke unisur nga suneti Resulit a.s. Kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu al-fa'l. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pëlqyer, e ka preferuar optimizmin, me ngjall shpresën. Vëllezër të nderuar, nëse nuk ka dëshmi që feja jon po ecë përpara, a më shumë bëj nervoz ata që folin atje, ha? Shumë keq më janë, ha? Shumë keq, shumë palidhje, është falemni që po i thon, po shumë palidhje, ose shkoç atje këtej larg, ama e hin mezhlis dhikrit, jen shoqëri me melaqet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas dëshirë me ngjall optimizmin. Nëse ka dëshmi se kjo fe e projekt përpara, kjo është dëshmi. Vllazën, Islami me ne dhe pa ne, me shkupion e pa shkupion, ecë përpara. Mirë, po apo dojmë na me pas një hise, edhe pa pejan e me pejan, ecë përpara, po a dojmë na me pas atë hise, nëse ne nuk dojmë Allahu i nxjerr prej vendeve të kufrit, ata që inderon dhe e bartin këtë bajrak. Vallahi, mështima tona me i përmend për gëzimet
edhe mishdet e Resulit sallallahu alaihi wasallam. Mir po, këtu dëshiroj me tërhekni paralele, nuk po dal prej temës, po është pikrisht me temën. Në këtë rizgjallje, në këtë rizgjim, në këtë dashni që po e kanë trit në këto vende për këtë fe, ekzistojnë edhe rreziqe, ekzistojnë edhe pasoja. Kemi njerëz që janë fytyra publike dhe me ndikim në popullin ton. Në krejt tokat ku folët gjua shqipe, bojnë paralajmrime, ndilin keq, që dhe populli se kinse do të ketë përplasje fetare ku ta dijune. Ata janë njerëz që kanë qëllimet këqia. Janë njerëz që prej gojave tyre del vënerë. Islami është i paq. Islami është paqje. Ne nuk i kemi në programin ton me i botë të tjeret musliman, me dhunë pas nësa ata dëshirojnë. Problemi jonë është musliman që jonë pej babë pej nonë marë në gjami, veç. Nga se parimi joni është lajkë ratit din. Nuk ka dhunë në fej. Zaten kjo propagande cila ko paskohë ka tendenca me bo propagande dhe me kriju një islamofobi njerëzit me pas do pej fes ose pej me kroshave, ka bo që ne mu kompleksu. Në kam blu një pluhë një kompleksit, po kompleksohemi. Nëse diçka po kërset, po njemi fajtor. Ka dalë bërshet i fajtor, obdon. Njoni që ka bërë atje poshta, nalta, në qosha, që si e fajtor, edhe nësaj o musliman, edhe nësaj ka mjekër, se programi i islamit është faqësor, programi motoja e islamit, është vëmë arselnake illa rahmetel lil alemin. Nuk te kemi dërgu o Muhammed, vetëm se më shirë për botrat. Nuk do të frigohen prej mjekave, prej djenve tri, prej shamijave, nga se kjo është natyra e vërtet islamit. Prej kujt duhet frigohen? Duhet frigohen prej atyre që kanë tendenca dhe qëllimet këqia, që kapën për paragjykime dhe paragjykime asnjëherë nuk është dëshmi. Po, ekziston një rrezik, sikur se thash, në këtë dashni dhe në këtë vullnet të madh për fe, ekziston rreziku se shumë djemë tri janë të emocionuar dhe dashuri kanë ndaj kësaj feje, dhe shpesh herë i japin vetës së drejt me fol ato që ka s'kan të drejt. Unë do të jem nështë shumë i ashpër, po kjo është e vërteta. Për këtë fe, në mënyrë profesionale nuk duhet fol, nuk duhet flasin vetëm ata që janë hoxhallar. Jo bashibuzukat, jo rrugaqt, jo gjahilat, të cilët e rënojnë davetin. Të cilët e rënojnë davetin. Dhe kur të ka të bëj me çështje madhore, që hoxhallarët e mëdhaj kanë prit më uzbarë, tani kanë folë. Jo rrugasht e rrugve, jo bashkëpuzukët. Dhe pikrisht, nëse ata flasin, ata do të shkaktojnë probleme. Ata do të bojnë punën edhe ma ndërlikume. Andaj vëzër, jemi rrugë të mbarë, jemi rrugë të mirë. Allahu e rujt këtë davet dhe të gjithë muslimanët anë e kanë botës prej sherit njerëzve që jonë me ndjehletë. Sabër do të, vetëm me sabër sa ligji Allahut, nuk bëhet për njerëz struga musliman. Ajo konë Resul, sallallahu alaihi wasallam, 23 vjetë ka prit. A më strugë ju për të një meni ere, ose unë mpej, shkën ajo. E po ka djenë të rritë dojnë shpej, se jënë energjikë, e po shkën prinë atë tonë, nuk shkën. Sa ligji Zoti, Gjellë Gjellalu, duhet me prit, duhet me meritu, e nuk duhet me ilon hapsir bashi buzukave dhe rrugaqve, që kinëse në emër të dashuris për islam, ata ndështë ta kanë emocionat dhe dashuri për islam. Mirë po, fundi dhe soni, si thuni ju, del ndryshe. Me përfundu këto krejt që kjo është e fundit për ime, do të avërtetoj me një fjalë të Ibnul Kajimit, rahimahullah. Fjalë për këta bashibuzukat dhe rrugaqt. Thot Ibnul Kajimi, rahimahullah, tughjanu l-maasi e khaf o eshel min tughjanit taat. Kësha pas dëshirë krejt që i kon fol harani, qëto mësë harani. Qëto mësë harani se kjo është shumë më rëndësi për së cilin nga ne. Po për këthej në fjalët mija, po mundona me e bo sa më të kapur për ju. Fillimisht të gjanë në gjënë arabe i thojnë kur njeriu e te i kalon kufirin e normales për i çdo gjoje. Momentin kur te i kalohet kufiri, ajo është të gjanë. Ibnul Kajimi thotë, nëse shpirti tërbohet, rebelohet, si rezultat i gjunahave nuk është shumë rëzik. Ma rëzik është nëse shpirti tërbohet dhe rebelohet si rezultat i ibadetit. Qysh? Që e ma thjesht. Një njeri bën gjunahe, të mëdhaja dhe të vogla. Vetëm sa herë bën gjunahe, të mëdhaja apo të vogla, gjdare e ndin vetën të nënçmum, të poshtrum,
shpirti qërtus aktivizohet, nuk kelen rahat. Ai I fol vet vetës dhe I thot, nuk bën kështu bre. Ti dush mu ndru, ti dush mu bo pishman, nuk bën po kështu me bo gjinahe. Që do në thot e vret vet vetja e ti. Ai po bën gjina, gjinahat më aja, po vazhdimisht nuk është I qetë, është I shqetsum. Për I këti ka kajrë, se kjo një dit ka mu pëndu, për I këti ka kajrë. Bilem kjo mu koni menqur dhe I sinqert, me bo me godit atë momentin e duhur, me një vepër shumë dvogël, që ndështë në synin ton s'ka vlerë e fiton gjennetin. Si kurse ajo gruja e cila ka qenë zinaqara dhe I ka japoj me pi, ati hajvanit, macës apo qenë që ka qenë. Apo a njëri I cile ka largu një therë prej rrugë, Allahu e ka falendru. Ama me e qëllu momentin, ndërsa a njëri cili tërbohet për ibadetit, ajo është imbulum prej vetë mashtrimit dhe vetë kënaqësis. Aj asë njëherë nuk ndin nevoj për shqetësim. Aje shëhveten kra për kra me Siddikin, radiallahu anhu në Firdevs atje. Thotë, unë jam bërë me Siddikun, atje me Ebu Bekrin. Unë jam këtë regull, aje veç problemin I ka njerëzit, që abon filonin, që abon fisteki. Kjo rezik. Sa aj, kur asë njerë nuk ndinë nevojnë me umarë me veten, merët, aje thotë, unë I kom rritë, aman. Të dyrë të gjennetit kanë mu muqele dhe cilën duhi. Kjo është maj rezikshëm. Maj rezikshëm! Kjo problemi I mjekroshave. Fani, kjo fjallë e rëndë. Kjo problemi I mjekroshave. Kjo problemi atënë që mendojnë me qenë përkushtum fe, pse I kam bulu smundja e vetë mashtrimit, e vetë kënaqësis, nuk ndin nevoj me korrigju vetën. Argument për këtoj në dy fjallë të majët, pejgamberit a.s. A nuk ka thonë Resulli Jujnë s.a.s. për qenë të gjehnemit, për khavariqët, ata lexojnë Kur'an, po Kur'ani vetëm që tu ju ndalët, si shkon në poshtë, si shkon të zemra. Ju ka thonë sahabë me bo me I pa ju sfar I badet I bojnë ata, keni mutra, no, shumë njën I badet. Ama I badeti ty në këtu ju ndalet, ose dalin prej fes, si kur se del shigjeta prej harkut. Allah në rujt lazën, Allah në ndihmaft, ja Rabbi, Allah në mundësoft me jetësu ato projekte, me përmisu veten ton, me qenë të dobishëm dhe konstruktiv për veten dhe familjen dhe umetin ton, me qenë qelësat hajrit që do të hapim rrugë dhe shtigjet hajrit, në tjetën ko me imbyll rrugë të sherit, ma bani halal nëse e kam të pru, Allah ju është problem e në njëre, e nësë Allah në dhul gjelal që të gjithve kështu në bashkon gjennetit të rgaus.